Ndërsa prej më shumë se 6 vite, sistemi i drejtësisë është në nethet e reformimit, gjatë se periudhe mbi 620 gjyqtar, prokurori, inspektor të drejtësisë kanë kaluar në sitën e KLP-s dhe KPA-s dhe më shumë se 217 prokurorë dhe gjyqtar të shkarkuar dhe 92 të tjerë kanë dhënë dorëheqjen duke i ikur në këtë mënyrë vettingut. Vettingu duket se ka marrë një goditje edhe nga Gjykata Europiane të Drejtave të Njerëzit në Strasburg. Një pjesë e mirë gjyqtarëve dhe prokurorëve janë drejtuar këtij organi për drejtësi. Kemi tre vendime të dhëna nga Strasburgu, i fundit ai për prokurorin Besnik Cani. Për të folur më gjerësisht lidhur me situatën e krijuar në sistemin e drejtësisë si dhe përpjekjeve për reformimin e tij, me mua në studio është Gentian Trenova, ish prokuror i krimeve të rënda, tashmë avokat. Avokat, përshëndetje, mirë se erdhe në studio. Atëherë, si e shihni ju sot këtë proces dhe a mendoni se i ka përmbushur ky proces pritshmëritë, pra procesi i vettingut? Mendoj se procesi i vettingut është i dështuar, domethënë, që në fillimet e saj, nisim me një gabim shumë të madh tek komisionerët, të cilët janë zgjedhur për të bërë procesin e vettingut, sepse janë të zgjedhur, një pjesë e mirë aty janë zgjedhur në kundërshtim me ligjin. Nuk plotësojnë kriteret ligjore për të marrë atë detyrë përsipër. E kanë marrë personazhe të cilët janë jashtë, nuk kanë punuar në sferën e drejtësisë, nuk e dinë se si punon sistemi gjyqësor, nuk e kanë patur idenë se çfarë është një dosje gjyqësore, çfarë është një dosje prokurorie, dhe nuk kanë patur mundësinë ose aftësinë profesionale për të vlerësuar ose për të ndarë saktësisht se si është një punë profesionale dhe si është një punë jo profesionale. Aq më tepër edhe një pjesë e tyre nuk kanë pasur edhe aftësi për të vlerësuar edhe nivelin e pasuror, madje kanë pasur edhe defekte të mëdha dhe ose në të konceptuarit sa i përket aspekteve juridike të veprimeve juridike. Mund të bëjë një paralelizëm tyre me ato gjyqtarët e famshëm dikur me 6 muaj kursi, apo ka shumë më keq, është si thua, do të bëj një krahasim sikur të marrësh për shembull veterinerët edhe të shkojnë të bëjnë kontrollin e kirurgëve në spitalin. Të paktën ata ishin juristë apo jo? Po edhe këta juristë janë, por nuk kanë punuar në një sistemin e drejtësisë, kanë punuar punë të tjera që s'kan lidhje fare me sistemin e drejtësisë. Dhe janë marrë nga rruga ose nga hiçi dhe janë vendosur atje dhe sigurisht ata do çalojnë dhe nga ana profesionale, por edhe duke qenë dhe me probleme të tjera që të fshehura që nuk i kanë deklaruar ose që janë bajnë të fshehura, i shantazhojnë për të marrë vendime politike, vendime në favor të palës interesuar. E kuptoj. Sot jemi përballë një fakti real, ku më tepër se gjysma e prokurorëve dhe gjyqtarëve janë larguar me vendim, një pjesë janë dorëhequr. A mendoni se sistemi ishte i tengopur dhe fatura që mori ishte e dura? Mendoj se nuk ishte problem, domethënë, numri i gjyqtarëve dhe prokurorëve që kishte në atë kohë, sepse ajo kishte një plan pune, pra nëse kishte shumë gjyqtarë prokuror, në një periudhë kohë kolegjia e dikushme dhe prokurori i përgjithshëm nuk parashikonte futjen e gjyqtarëve të tjerë nëpërmjet shkollës magjistraturës. Edhe kjo llogaritej, pra planifikoi se sa do dilin në pension, sa ishte nevojshme për një prokurori apo një gjykatë numri i tyre. Dhe ishte e llogaritur edhe në bazë të numrit të çështjeve që kishte në vit ajo gjykatë dhe prokurori. Pra nuk ishte problem kjo gjë. Ndërsa po të shohim aktualisht me largimin e shumë gjyqtarëve dhe prokurorëve, qoftë me dorëheqje, qoftë me shkarkime, kemi një mungesë të madhe të stafit në prokurori dhe në gjykatë, dhe kjo ka bërë që të ketë një volum të madh çështjesh dhe dosjesh në gjykatë dhe në prokurori, të cilat për shkak të numrit të madh humbet dhe cilësia, humbet dhe koha e arsyeshme për të hetuar dhe për të gjykuar, dhe njerëzit presin në përdyret e gjykatës për të marrë një vendim gjykate, të marrë një përfundim gjykimi, sepse ajo e lidhet edhe me jetën e tyre familjare, një divorc, për shumë zgjasi për një kohë shumë të gjartë, një mbrojtje të drejta e pronsie ose një zgjidhje kontrate të caktuar, zgjat në mënyrë të pafund. Por kjo është e lidhur edhe me interesat të tjera të personit, në jetën e përditshme me biznesin e tij, me çështjet me probleme që mund të ketë në familjen e tij,
me vlezër, me motrat, me njëzit e familjes, për një çështje pronësie, për një çështje divorci, ose edhe për çështje tjera ligjore që... Qoftë ankimimi një gjobe, apo jo? Po, qoftë një ankimimi një gjobe, po po themi edhe këto pjesët e... Po. Që kanë sens, që janë shumë të ndjeshme dhe brenda familjes. Një divorc, për shumë që... Të, po marrë në formë humori, dikush ka gjetur gruan e dytë dhe akoma nuk ka mbaruar procesin e parë për divorcin me gruan e parë, për shumë, po them... Në... E kuptoj. Dhe më vazhdon 3 vjetë gjyqi për shumë për të ndarë, për ndërkohë ai është lidhur me gruan tjetër. Po, më kaq nuk bën dot as celebrimi me gruan e dytë. Mirë, një pjesë e mirë prokurorëve dhe gjyqtarëve, ku dhe ju bëni pjesë, nuk u pajtuan me vendimin dhe ju drejtuan Strasburgut. Kjo pasi vendimet e shkarkimit janë firmosur nga dy anëtarë të KPA-s, të emëruar në shkeljet ligjit Luandaci dhe Artan Hajdari. Si e keni parë të qasje dhe a kemi të bëjmë me vendimet detyrimisht të ekzekutueshme nga organet tona? Të shi, vendimet gjykatës Strasburgut janë vendime deklarative. Por, për sistemin e tonë të brëndshëm, sa i përket kushtetutës, në 122 e saj thotë që vendimet e gjykatës Strasburgut janë pjesë e drejtës brëndshme, pra janë të detyrueshme dhe për institucionet shtetërore dhe ato duhet njihen nga institucionet shtetërore. Por, nuk, në rastin e Zotit Besnik Candi, po edhe në rastin e zonjës Antoneta Seltari, që ka dy vendime që janë në favor të tyre nga ana e gjykatës Strasburgut, akoma institucionet shqiptare nuk janë shprehur, edhe pse kanë detyrimin ligjor të shprehen dhe të rregullojnë palishmërinë e konstatuar nga ana e gjykatës së Strasburgut. Gjithsesi ka një afat kohor? Ka një afat 3 mujor që duhet të mujor, besoj ka kaluar gjykatës, afatet, nga vendimi nga koha ku vendimi merr formë të prerë. Domethënë në rastin e Besnikçanit vendimi formë prerë ka qenë në muajin janar, kështu që institucionet shqiptare kanë detyrimin ligjor të shprehen brenda një periudhe 3 mujore për të rregulluar ose për të rregulluar të drejtën e shkelur. Ndryshe Gjykata e Strasburgut e rimer në shqyrtim çështën dhe i sankcionon shtetin shqiptar me gjobë nëse nuk e ka zgjidhur çështën ligjore të shkelur. Pra brenda periudhës kohore të caktuar. Ose të tregojë shteti shqiptar përpjekjet që ka bërë për të zgjidhur aspektin e shkeljes së ligjit ose të konventës në rastin konkret. Zoti Cani ka ndjekur një rrugë, i është drejtuar një institucioni shqiptar që është KLP-ja. Është e drejta e tij të zgjidh ose të drejtojë institucionin shqiptar dhe institucioni shqiptar ka detyrimin ligjor të shprehet mbi kërkesën e bërë nga ana e Zotit Can. Pra, deri tash ai është drejtuar një institucioni që i përket sistemit të drejtësisë dhe akoma nuk ka një vendim nga ana e këtyre institucioneve. Pra, më konkretisht, kush duhet të jenë organet kompetente që duhet të vënë në zbatim vendimet e Strasburgut dhe si duhet vepruar, pra duke marrë parasysh edhe faktin e Zotit Cani. Ligji vetingu dhe kodi procedurës civile dhe ligjit e tjera në Shqipëri nuk e parashikojnë qartë rastin konkret se si duhet jetë procedura, se si duhet të veprojnë institucionet shqiptare për këto raste, as vet ligji vetingut. Por, nga ana po janë vetë institucione, ose Parlamenti Shqiptar duhet të mblidhe të ndryshoj ligjin dhe ta përshtatë civilizacionin në përputhje me urdhrin, ose më sakt me atë që ka deklaruar gjykata e Strasburgut, ose vetë institucionet në Shqipëri duhet ta marrë në shqyrtim çështjen dhe pavarësisht se mund të ketë një mungesë ose një vakum ligjor, vendimi i gjykatës së Strasburgut në vetvete është ligj për ta që duhet të zbatohet. Ju në fakt që në fillim të bisedës, procesin e vetësingut e cituat si të dështuar. Ndërkohë duket se Strasburgu i ka hapur rrugë edhe pjesës tjetër të shkarkuarve me firmën e Luandacit. Janë rreth 35 subjekte të tilla, ndërkohë rreth 19 prej tyre kanë depozituar kërkesën në KPA për rikthimin në detyrë. Pra, i jemi në kushtet kur vetingu ka dështuar, sikur se ju e theksuat dhe institucionet e tij a duhet të reflektojnë? Po, për mendimin tim, institucionet shqiptare që nga momenti kur gjykata e Strasburgut është shprehur për rastin e zotit Luandaci, pra që ky person nuk ka plotësuar kriteret ligjore për të qenë gjyqtar në KPA, dhe vendimi që është marrë në prani të si antari nga ana e tij, duhet të gjithë vendimet që janë marrë nga kur antar ka qenë zoti Daci, të gjithë vendimet duhet të konsiderohen absolutisht pavlefshme dhe duhet hyrë në një riproces rivlerësimi me gjyqtarë të tjerë. Kjo është, si thosh, vendosja e drejtës së shkelur ose domethënë riparimi i
shkelis së ligjit. Kjo e parashikon ligji apo kjo nuk e parashikon ligji, por është duke logjika është pra që ndërsa është një shkel, domethënë një gjë e konstatuar nga ana e gjykatës së Strasburgut, atëherë edhe vetë institucionet shqiptare duhet ta bëjnë vetë kryesisht këtë gjë vetë KPA-ja, pra duhet i rifusin në procedurë, duhet i konstatojë vetë pavleshme këto vendime. Sepse është nga ana tjetër edhe vetë subjektet e shkarkuara nga KPA-ja kanë bërë kërkesë duke marrë parasysh këtë rastin e zotit Daci që konsiderohet që një zoti gjyqtar në vendimet e KPA-s konsiderohet si shkelje në 96 të konventës. Për këtë arsye edhe me kërkesë të vetë individëve që kanë bërë kërkesë në KPA për rishikim, vetë KPA-ja, pra Kolegji Posaçëm i Apelimit, duhet ta konstatojë ose duhet i marrë në shqyrtim këto kërkesa dhe duhet i pranojë këto kërkesa për shqyrtimin e këtyre, sepse është vetë gjykata e Strasburgut që thotë që gjyqtari Luan Daci nuk duhet ishte gjyqtar në KPA. Prania e tij si gjyqtar në KPA sjell si pasojë pavlefshmërinë e vendimit shkelje e 96 të konventës për një gjykatë të caktuar me ligj. Dhe është, domethënë nuk ka nevojë për të diskutuar gjëra të tjera. E kuptoj. Ndërkaq, cili është roli jonë mës në këtë situatë? A duhet ajo të ndërhyjë në kompetencat të organeve të drejtësisë dhe të caktojë se kush kthehet apo jo në punë? ONM-ja ka luajtur një rol negativ që në fillim të procesit, sepse ajo ka bërë një presion, shantazh, në thojza, ndaj institucioneve shqiptare, ndaj parlamentit shqiptar, ndaj avokatit të popullit atëherë, ndaj për të nxituar në mbushjen e KPK-s dhe KPA-s me antar të cilët nuk plotësonin kriteret ligjore për të qenë atje. Pra edhe vetë ONM-ja ka patur një rol negativ që në fillimin e procesit, duke lejuar ose duke bërë presion që pavarësisht problemeve ligjore që janë konstatuar që në fillim edhe nga ana e avokatit të popullit, në kohën e Iglit Otozanit, janë konstatuar, bles avokati i popullit ka dërguar dy herë parlamentit një listë duke thënë që këta nuk plotësojnë kriteret, pastaj parlamenti ja ktheu mbrapsht dhe ata për një muaj ata i plotësuan kriteret, sikur i plotësuan kriteret nuk u morë vesh, domethënë se si arritën të plotësonin kriteret brenda një muaji, dhe parlamenti mori i miratoi pas 2-3 muajsh në mënyrë në blok të gjithë ata, duke qenë se më shumë se gjysma atyre nuk i plotësonin kriteret për qenë antar të KPK-s, të KPA-s, apo një komisioner publik. Dhe kjo nxitim ka qenë dhe pjesë e rolit të ONM-s, pra në qenë në fillim të vetë. Dhe gjatë gjithë procesit të vetë, ULM-ja ka patur dy objektiva. Objektivi kryesor është që të mbaj procesin reformës në këmbë, pavarësisht shkeljeve, pavarësisht abuzimeve që mund të kenë bërë antarët KPK-s dhe KPA-s, atëra kanë patur më shumë në balancën midis më mirë të mbajmë reformën në këmbë dhe të mbajmë parat që na vijnë nga fondet e BE-s, që ne të rrim këtu, të kënaqemi me ato fonde, të rrim të marrim pagesa, të mbajmë edhe, se sa të prishim reformën, më mirë pranojmë një reformë me probleme, po të paktën të rrim këtu. Po finansohet nga BE-ja apo nga SHBA? Po nga BE-ja, të nga SHBA, po më mirë të marrim, pra është si thosh ajo dilema, bëjmë një syqore një vesh urrë, po të paktën të marrim në këmbë sa të mundemi që të marrim përfitimet që na vijnë nga fondet e BE-s. Pra pavarësisht pa e çar kokën për shkakun për rezultatin ose final, madje edhe vonesa që po bëhet. Më shumë duket si një dëshirë e tyre për të qëndruar akoma më shumë gjatë në Shqipëri për të marrë benefitet që ka nga reforma në drejtësisë, se marrin pagesa shumë të mira, marrin dieta, marrin shërbime, janë shumë të privilegjuar në Shqipëri dhe kjo si thua në thelbi atyre u interesojnë të rrinë sa më shumë gjatë, sa më shumë të marrin sa më shumë para nga ky proces dhe nuk kanë shumë interes ose bën një veshur në një veshor në lidhje me shkeljet që janë bërë nga KPK-ja dhe KPA, qoftë në shkarkime, qoftë dhe në konfirmime, qoftë me standardet e dyfishta, qoftë me ndërhyrjet në politikës në këtë proces, dhe vetëm ndërhyrje që bën ata ishtë në rasin e Zotit Cani, që i thanë KLP-s që shiko mos e shqyrto kërkesën e Zotit Cani, sepse nuk duhet a shqyrtosh, nërkoj që këto janë institucionet që dolën nga reforma në drejtësi dhe
keq mirë nëse marrim nuk duhet ndryrisht në vendimet, në vendimarrjen e tyre, pavarësisht se mund të jenë vendime të jo të mira ose vendime që ti mendon se janë kundërshtim me ligjin ose janë nuk janë të rregullta. Ti si ONM nuk duhet të ndryshosh, nuk është kompetenca jote të ndryhysh në vendimarrjen e institucioneve. Janë rol vëzhguesi, konstatuesi. Problematikat, po vetëm të KPK-ja dhe të KPA, jo të institucionet të tjera. E kuptoj. Edhe atë këto nuk duhet i bëjmë publike qëndrimet e tyre. Pra dhe rekomandimet që ato japim për shumë për ankime, dhe për nuk ka pse t'i bëjmë, nuk ka pse t'i jenë publike mendimet e qëndrimet e tyre për, sepse ata duhet kënë raport të tyre, që në finale fare të shofin nëse reforma ishte dështim ose ishte sukses. E kuptoj. Zotë Trenova, unë falenderoj që ishin në studio dhe për gjitha komentet që na dhatë. Asgjë.